He, më që na futën hallin, që ishim mirë, për. Ore, mos isha unë, do të vinte dikush tjetër. Dali më kush dojë. Mos ishe ti. Unë s'e kam te ty, se s'fute ti, se ti mund të futesh kur dush. Unë kam te ajo që të roqi njërën e gabum. U ba qa u ba. Ma e cit ma. Nejse kjo nuk është e rrezikume, jam shumë e sigurt. Jo, jo, kjo je kështu siç jemi. Ja kështu siç jemi këtu, në këtë moment. S'është fare. Ti ka dhe biletë kthimi, ka? Biletën e ka të sigurt ajo, po, pse ta linte bileta? Por ajo, ajo. Jo, të biletën e ka me fat ajo. E ka biletën ajo, se është njeri me fat ajo, nuk është pa fat. Po është me fat është se i ranë, pam, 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 pam. Po, komplet unë me biletë kthimi vetë. Shiko si dihet kur, ajo ta ketë një situatë. Mu s'do më hymë punë, bileta kthimi. Unë do ngrej kupën, do bëhem fitusi. Që gjanë. Unë them, unë them, unë them, unë them. Selin do t'jetë rregullo, këtu bëj atë në qendër sa mos duhet bëj situata se është kohë. Se do na dali jashtë kontrollit. Se do na thot një llaf që s'duhet ta thot. Selinin e votoi... Hmm? Kush e votoi? Kristi, e? Për çfarë? Kush? Kristi e futi. Seno. Jo, ma, jo, ma, jo. Kush të votoi ty? Lorna. Lorna, ma. Lorna të votoi? Lorni mori, po. Lorna mori këtë. Lorna se fut isha unë koherente me situatën time. Me lojën time u mërzit Lorna, kupton? Që justifikim? Lorna pra mori këtë. E ty po të dhimbset Lorna? Mund të ishte Lorna. Po e kam me Senon, s'e kam me Lornën. Po lejt, më. Unë e kam me Senon. Mirë, mirë, po. Edhe më mirë të dali Seno se të dali ajo. Mirë të del, Seno.